A është gjuna me ndëgju grum? Astaghfirullah, pse kush ka thonë që në gjuna? Nuk ka gjuna me ndëgju grum. Jënë dhe bura, ka njërë thënë veti bura dhe në mërën e burnimës me ngu grum. Mi tha gruja në djatë, a i të majtë. Mi tha në gruja dhe në gjami shkaj, thëtë për në atë të në shkaj, për shambull, runa zëtë. Pse tha gruja? La ilaha illallah. Këshilla e mirë, fjale e mirë është e mirë, për kujnë e dhe që vjenë? Për grusë, për fëmijës, për këshis, për kujnë dhe që vjenë? E mirë është e mirë. Prej muslimanit, prej muslimanit, prej mikut, për dhe për armikut. E mirë është e mirë. E ke kundrështar, por e ka një sen të mirë. E ka një këshil të mirë, e ka një fjale të mirë. E në veç janë ti grunë, pëse më nësë me ngu grunë? Për pejgamberi ka ngu grunë, alehi salatu wa salam. Pejgamberi ka ngu grunë e vetë. Ma shumë se njëherë janë të njohura në histori, për shambull në luftën e Hudejbijës, në vitin e 6 Hijri, që është meselja pak e gjatë, pejgamberi o hidhru pak për shokëve tina, sepse i tha shokëve ti, për hjeku me hiramat këtu ku jem, për i prejmë kurbanat, se nuk ka punë me hynë meke, e për lirëm për i hiramave. Asë një për shokëve ti nuk ju në nështru. Hynë në shatarin mërzitun, grujave të tha, e qka keja Resulullah që e mërzitun? Dhe a jem mërzit sepse kështu nuk pëngon kërkosh. Tha, e po te, atë tajpin i prapazimën e urna, del të vetë më s'fal kur gjo. Thërë kurbanin, thërë berberin, prej flëkt, apo rruj flëkt, lera për i herama, këqëra pas taj. A tha, mire ke. Edhe thire berberin dul, e prej të kurbanin, e hje ki flëkt, kur janesem krejt shokt. Edhe ata veprunt njëtën gjo. Kështë bosh kak? Këshila e gros. Për që shë, ka gra që të meqë me pasha zotin, ku qëra ke bëjë burin. Edhe është me meqë me se burri, edhe ma burë se burri. Edhe shpinë marë e këthën burët. E, sa gruja këthën shpinë marë burët. La ilaha illallah. Zotin, që është pasunia e gros. Nuk ka pasunia e gros bukuria e saj. Ajo është në vetën, atërësh. Nuk ka pasunia e gros veç marë me ta mu shpinë që atë më rabë. Por, pasunia e grusë është kur të ndihmon proceset tua edhe mungesa dopsit apo mungesa që i keti të plëtsan edhe dopsit të eviton edhe të plëtsan personalitetin tënë e poplë të thëtë e ka këthy shpinë marë. Kështë e përdur poplë edhe ka të drejt plëtsisht. Dhe ajo gru atë që është të qmushme dhe është rajtë sa që për ata shëtë poplë me shqitë ke katunin për të jakavli. Pa, që shë?